Sot është e kremtja e lindjes së Gjon Pagëzuesit. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. Kur jam e grishur të ri me shokun apo shoqen, mezi e pres këtë dhe ndjej veten se po më bëhet nderë. Kur më grish hyi që ta kaloj një kohë në praninë e ti, ai dëshiron që ta njoh dhe ta ndjej dashurinë e ti. Me besim dhe shpres, i aqeli mendjen dhe zemrën hyit, dhe lutem që të më ndihmoj, që të bëhem edhe më e vedishme për dashurinë dhe praninë e ti. Në realizimin e lirisë së brendshme, më së shpeshti më bllokon prirja ime që lejoj të robrohem me frikën dhe pritjet se çfarë do të nevojitej apo duhej të isha. Reagimet e mia të zakonshme më pengojnë që t'i kërkoj fusha të ndryshme të zhvillimit dhe të rritjes sime. Lutem për një ndjenjë më të madhe të lirisë së brendshme dhe që të mund të arrij diçka të re nga ajo çfarë hyi kërkon prej meje. Bëj, o Zot, që gjithmonë të jem e vedishme dhe mirënjohëse për të gjitha të mirat që mi ka dhënë. Këtë bekim të ndaj gjithmonë me të tjerët. O Zot, je bërë njeri që të bisedosh me mua. Ke ecur dhe punuar në këtë tokë. Ke psuar të nxehtët dhe të ftohtët. Koha që e ke kaluar në tokë ka qenë e plotësuar me përkujdesjen për njerëz. Ke shëruar të sëmur. Ke ngjallur të vdekur. Dhe ajo më rëndësishmja, më ke shpotuar nga vdekja. Nga libri i Isais profet, kapitulli i 49, reshtat 1-6. Më dëgjoni, o ishuj, vështroni me kujdes, popuj të largët. Zoti më thiri prej prehrit të nënës, prej barku të nënësime, ju kujtua emri im. Gojen time e bëri shpatë të mpret, më mbrojti në nënhijen e dorës së vet, më bëri shigjet të zgjedhur, e më fshehu në kukurën e vet dhe më tha: Shërptori im je, o Izrael, në të cilin do ta dëftoj lavdin time. E unë thash, kot u mundova, më kot forcat i treta të mijat. Me gjitha të, e drejta ime është me Zotin, shpërblimi im është te hyi im. E tani thot Zoti që më trajtoj që nga krahërori shërbëtor për vete, për t'ja kthyer Jakobin ati, për t'a mbledhur rreth ti Izraelin. U bëra i lavdishëm ndër sytë e Zotit. Hyi im u bë fuqia ime. Ai më tha, te për pak është të më jesh shërptor,
për të rilindur fiset e Jakobit, për t'i riadhesuar të pricat e Izraelit, por të caktoj të jesh drita e popujve, që shëlbimi im të arrij në skaj të tokës. Zoti e thërret se cilin prej nesh në një mënyrë të veçantë. A e thiri Gjon Pakzuesin, a e thiri Marin. Së fundmi a i ka thirur figurat të njohura si Oscar Romeron dhe Nën Terezën. Dhe shumë njerëz për të cilët ndoshta nuk kam dëgjuar kur. Si ndihem për këtë ide të thirjes personale, të se cilit person nga Zoti. Si ndihem për dashurin personale të Zotit ndaj meje dhe thirjen personale të Zotit ndaj meje? Çfarë mund të jetë ajo thirje? Kur ti dëgjoj për sëri këto fjalë të Isais, e kujtoj që Zoti dëshiron që ne të jemi të lumtur dhe të sigurt për këtë skalitje dhe formim të jetës son. Përmes këtyre fjalëve, a mund ta dëgjoj se Zoti po më tregon diçka specifike, ndoshta për marrëdhënien time me të? Nga libri i Isais profet, kapitulli i 49, reshtat 1 deri në 6. Më dëgjoni o ishuj, vështroni me kujdes popuj të largët. Zoti më thiri prej prehrit të nënës, prej barku të nënësime, ju kujtua emri im. Gojën time e bëri shpatë të mpret, më mbrojti në nënhijen e dorës së vetë, më bëri shigjet të zgjedhur, e më fshehu në kukurën e vetë dhe më tha: Shërptori im je, o Izrael, në të cilin do ta dëftoj lavdin time. E unë thash, kot u mundova, më kotë forcat i treta të mijat. Me gjithatë, e drejta ime është me Zotin, shpërblimi im është te hyi im. E tani thot Zoti që më trajtoj që nga krahërori shërbëtor për vete,
për t'ja kthyer Jakobin atij, për ta mbledhur rreth tij Izraelin. U bëra i lavdishëm ndër sytë e Zotit. Hyi im u bë fuqia ime. Ai më tha, te për pak është të më jesh shërptor për të rilindur fiset e Jakobit, për ti riadhesuar te pricat e Izraelit, por të caktoj të jesh drita e popujve, që shëlbimi im të arrij në skaj të tokës. Unë të caktoj të jesh drita e popujve. Mendo një moment për mitësit dhe të njohurit dhe për vojat e tua. Për mënyrën se si Zoti të ka vënë në kontakt me një rjet unik njerëzish dhe vendesh. Bisedo me Zotin për situatën tënde. Kërkoje ndihmën e Zotit për të jetuar thirrjen e ti. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e shkrimit shenjt. Nuk ka dyshim se Elizabeta e kishte dëshiruar lindjen e një foshnje dhe u lut për të për vite me radhë. Dhe në kohën e Zotit i lindi një djalë. Do ta imagjinoj se jam një nga kushërinjtë e Elizabetës, i cili ka ardhur për të festuar lindjen e Gjonit. Edhe unë pyes vetën, çka thua do të bëhet kjo foshnje? Pastaj do të pyes vetën, çfarë kam arritur unë, ose çka jam bërë unë? Ati ynë që je në qiell u shëndroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën ton të përditshme na i epsot, na i falfaje tona, si i falim ne fajtore tan, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi,
Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shend, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.